I vështirë ka qenë organizimi një eventi me përmasa të tilla ku shënohen më shumë se 25.000 njerëz nga gjithë bota. To be honest, we have the facility everywhere. You can walk outside of your home. Mund t'ju them që në Abu Dhabi çdo qytetar ka mundësinë të bëjë ecje edhe buzdetit, ka mundësi të vrapojë, të ndihet ciklist, të lundrojë në det. Të gjitha kushtet i ka. Këtu garat me deve janë një sport tradicional, kajaku prej vitesh edhe pistat e garave me makina të shpejta. Të gjitha kushtet janë, por një event me përmasa të tilla kërkon kujdesin e vet. Janë në 10 ditë më shumë se 25.000 njerëz nga e gjithë bota që njihen me kulturën tonë dhe me kulturën e tyre, jo vetëm me kulturën sportive, por me respektin për tjetrin. Edhe atë që është 80 vjeç dhe merr pjesë në një maraton, por duhet siguruar që kudo të ketë ndihmën dhe gjithë facilitetet që i duhen çdo moshe për ta kryer këtë mision. Jam i bindur se do t'ja dalim. Çfarë mbani në dorë? Oh, this is something very close and dear to me. Kjo është një peshë, në dukje asgjë jashtëzakonshme. Kjo ka peshën një fëmijë të porsalindur, secili nga ne mund ta mbajë në dorë, secili mund ta grejë këtë. Ne kemi bërë simbol si për të thënë se për të kujdesur për jetën, për krijesat mjafton të gresh një peshë të tillë. Edhe një gjysh, edhe një gjyshe mund ta bëjë këtë. Është e thjeshtë, të kujdesesh për veten, të jesh vital e i shëndetshëm, mjafton pak. Duhet ta duam jetën që të rrisim fëmijë të shëndetshëm. 5 vjet më parë nisëm ta mendonim këtë sfidë, kështu që mund të them se organizimi lojrave të tilla kërkon më shumë kohë se ajo që shihni si të realizuar në mënyrë fantastike edhe në lindjen e mesme. Janë disa standarde që duhen plotësuar, disiplinat sportive, përfshirë edhe shahun apo garat me deve, secila kërkon kushtet e veta në mënyrë që të frymëzojë. Si u duken sot të gjitha piktakimet apo destinacionet ku janë vendosur disiplinat e ndryshme sportive, si e gjetët pra lindjen e mesme? Të gjitha vendet këtu në Abu Dhabi janë fantastike. Janë më shumë se 20 disiplina sportive dhe ka hapësira të jashtëzakonshme. Një peizazh super për ata që lundrojnë apo zgjedhin garën e anijeve me vela e kajak. Për ciklistët pista fantastike, fusha golfi të denja për kampionate, gjithçka e pastër dhe e bukur me kushtet shumë të mirë. Një mision që besoj se përmbushet nëse frymëzon brezat e tjera, po jo. Po, ky është synimi ynë, të frymëzojnë më të rinj që sportin ta kthejnë në mënyrë jetese, në kulturë jete. Kudo që shkon Open Masters Game këtë vit për herë të parë në lindjen e mesme, po në fakt, kudo ku ka shkuar këtë mision ka, ndaj edhe ambasadorët janë ikona, legjenda e rekordmen botror në mënyrë që të frymëzojnë. Sporti më ka shpëtuar jetën, si një person pa duar dhe këmbë. Mund kisha rënë në depresion dhe të qëndroja pasiv, të mos mësoja, të mos luftoja, të mos ndërroja, por të mbetesh te njeriu pasiv, që i thonë se çfarë duhet bëj. Por jo, me sportin kam mësuar të jetoj bukur dhe të gjej grimcat e lumturisë që të ofron jeta, që kur kam qenë i vogël kam ndërruar të isha mundës. Vllai im i madh ishte mundës. Miqtë e mi gjatë jetës ishin mundësa. Unë jetoja çdo ditë me disiplinë dhe ja ku jam sot. Një mundës, me këto kushte ku jam, por më pëlqen kur më thon kampion. Edhe më shumë nëse arrit frymëzoj dikë që të merret me sport. Pavarësisht kushteve në të cilat është. Unë jam pa duar dhe pa këmbë, por jam kampion. Unë jam pjesë e disiplinës së bowling dhe njëkohësisht edhe voleybollit. Kemi një grup vajzash e grash, me të cilat mblidhemi për të luajtur voleyboll dhe e bëjmë këtë shpesh, por në këtë event jam regjistruar në 2 sporte. Si a dilni që t'jeni nën bashorte dhe të stërviteni çdo ditë për këto disiplina? Është e vështirë. Dhe me sa dimi ju keni 4 fëmijë apo jo? Po, jam nënë e 4 fëmijëve. Sigurisht që gjithçka realizohet nëse keni mbështetjen e familjes. Për mua fëmijët janë një forcë e madhe dhe një kurajo e madhe. E shoh në sytë e tyre sa të lumtur janë kur nëna e tyre fiton. Më mbështesin kur i them që duhet të dalë për vrap, sepse e din që duhet disiplinë për të fituar në ndeshjen e radhës. Kështu që si nënë me 4 fëmijë, dua t'ju jap kurajo të gjitha grave dhe vajzave që nisin me një ecje, pastaj me vrap. Sporti është për të gjithë, kështu edhe fëmijëve të tyre i japin një shembull të mirë. Dikush me suksesin e vet në punë e një tjetër me disiplinën. Në sport në këtë rast, nuk ka as moshë dhe asgjë që mund t'ju pengojë. Mjafton të duan dhe disiplina. Sporti vlen për të gjithë. Let's inspire people to do more within sports. And I'm the director of the Main Operations Center of the Master Games Abu Dhabi. Një vajzë në krye të gjithë koordinimit, është shumë bukur të kesh një menaxhere si ju për disiplina sportive që duket se mesazhet vijnë përmes djemve. Cili ka qenë modeli yt?
There is a challenging competition, of course. Është një përgjegjësi e madhe. Sigurisht ka mësuar nga përvoja të tilla. Janë evente shumë të mëdha në përmasa gjigande. Më shohin shpesh si një vajzë të re, por jam mësuar. Kam koordinuar dhe menaxhuar evente të këtyre përmasave. Shtrihen në të gjitha pikat e një shteti, nga breakdati me pistat e ciklizmit, te fushat e golfit, futbollit me ujëra dhe disiplina sportive në ujë e deri në shkret e tjerë. Duhen kushtet e ndërrimit, pikat e takimit për ceremonit e fituesve, zonat VIP, zonat për dashamirësit dhe tifozët, kënd për gazetarët nga e gjithë bota, e deri te ndihma e shpejtë, ambulancat, uji dhe gjithçka që eventi të shkojë më së miri. Janë 10 mijëra njerëz të cilët duam t'i bëjmë të lumtur në fund të kësaj eksperience. Thank you so much for your time. I hope you enjoyed today's ceremony. Me këtë ceremoni sapo ka filluar Open Master Games. Nuk është thjesht një event, por është një lëvizje. Janë më shumë se 22 pika në të gjithë Abu Dhabin që presin atletë dhe amator, dashamirës të disiplinave sportive dhe lojrave të ndryshme. Nga e gjithë bota sot kishim rreth 26.000 njerëz të regjistruar. Do të shkojë edhe më shumë. Janë 38 disiplina sportive dhe garuese. Është jo vetëm event, është një lëvizje. Nëse dua të shëtis Abu Dhabin me një biçikletë si një ciklist, a mund të regjistrohem nesër në xhiron që dua dhe të bëhem pjesë e këtij eventi? From tonight. Jo nesër, që sot madje. Regjistrohuni ju dhe kushdo. Ndaj them që deri tani janë regjistruar rreth 26.000 persona dhe shumë të tjerë pritet i bashkohen kësaj lëvizjeje. Ke mundësi këtu në Abu Dhabi të gjesh pista për ciklistët, dyqane për të huazuar biçikletën, pamje fantastike nga Abu Dhabi dhe Dubai, zgjidh dhe nise rrugtimin tënd.